Kjo është pija magjike që ju heq dhimbjet brenda një jave. Dhimbja të mërshme që ndjeni në shpinë, në qafë apo në yje zakonisht shfaqet si rezultat i stilit të pashëndetshëm të jetesës dhe të mbushur me stres, si dhe qëndrimi të keq. Me e keqja e kësaj dukurie është se shumica e njerëzve e ignorojnë dhimbjen dhe vazhdojnë me ditën e tyre. Por më në fund e keni një recetë e cila mund ta ndryshojë krejtësisht të gjendje. Përbërësit: ujë të ftohtë dhe gelatinë. Shtoni 5 gram gelatin në 1/4 e gotës të mbushur me ujë dhe lëreni ashtu për tërë natën, por mos e mbani në frigorifer. Produktit mund t'i shtoni dhe ndonjë lëng tjetër, si për shembull jogurt apo mjalt, për të përmirësuar shijen e tij. Lëngun e përftuar mund t'a pini me stomakun e zbrazët për 10 ditë radhazi dhe rezultatet e mahnitshme do t'i filloni t'i vini re vetëm brenda javës së parë. Gjelatina përmban acide të cilat ndihmojnë në rikuperimin e eshtrave, kolagjenit e të tjerë. Gjithashtu gjelatina përmirëson sistemin imun, forcon ligamentet si dhe parandalon sëmundje të ndryshme të eshtrave.